Situata është kritike dhe po një përshkallëzim në mjaft të shqetësues edhe me ftojnë e temperaturave. Nisur nga ky shqetësim, presidenti Ilir Meta zhvilloi një takim online me mjek dhe ish-mjek për situatën aktuale të pandemisë dhe masat anti-Covid. Gjatë komunikimit online, Tritan Sheu deklaroi se situata është jashtë kontrollit. Gjendja për mendimin tim po precipiton dhe do të përbazhoj të precipitoj më rënd akoma. Sot gjendja është jashtë kontrollit. Nesër do jetë akoma më jashtë kontrollit. Testimi i popullsisë për identifikimin e Covidit jemi në shifrat ndothoja disa herë në poshtë e i fundit. Ndërsa për mjekun Arjan Mezini, duhet testim më i gjerë i populatës. Testimi masiv është shumë i rëndësishëm, do më jo vetëm për identifikimin dhe prerën e zinxhirit kontaktit, do më paralelisht në masat që merë vetë popullësia, po unë do të shifja testimin masiv dhe në një drejtim tjetër, duke pasur një numër të qartë, do në afër realitetit në dim dhe pritshmërinë që kemi në përspitale, dy javë mbas testimit. Masat e marra nga qeveria për ish-ministrin e shëndetësisë Petrit Vasili janë të gabuara dhe jo të konsultuara. Masat si këto të marrë deri tani, që nga 27 raste që ishte piku i ashtuqyrit në majit, në 832 raste, pra që ishte rreth 40 herë më shumë, janë masat që edhe janë të gabuara dhe të pakonsultuara dhe jo vetëm që se ndihmojnë pandeminë, po krijojnë një shtyrë organizative që bëjnë që numrat të vëngë. Në takim nuk mungoi as zëvendës ministri i shëndetësisë, i cili mohoi mungesën e strategjisë për situatën që vendi po kalon me pandeminë, ndërsa theksoi se brenda vitit do të mbrijë në Shqipëri testimet e shpejta. 4 fish janë shtuar testet, që nga muaj qershor deri tani. Janë firmosur kontratat me testet e shpejta dhe vinë brenda vitit, brenda muaj dhjetor vinë testet e shpejta.